Hotelet dhe bujtinat në Korçë kanë nisur të ndjejnë vështirësitë e parë në flukset e turistëve. Kjo për shkak të ndalimit të qarkullimit prej orës 22 të mbrëmjes, çka ka bërë që në disa prej bujtinave gjatë kësaj jave të mos ketë asnjë rezervim për fundjavat, ndërsa në disa të tjera rezervimet kanë qenë vetëm në 30% të kapacitetit. Sipas këtyre bizneseve, ndalimi i qarkullimit pas orës 22 është i dëmshëm për këtë lloj biznesi, që në qendër ka argëtimin e turistëve e vizitorëve, të cilët në të shumtat e rasteve kërkojnë të dalin edhe pas kësaj ore për të ngrënë një darkë jashtë apo për të shijuar jetën e natës. Kufizimet kufizojnë edhe klientët që vijnë nga qytetet e tjera, për shembull nga Fieri, nga Vlora, nga Tirana, domethënë. Do ketë tkurje. Edhe tkurja është gjithmonë në dëm të biznesit. Është e vështirë domethënë, po mendoj që do ndikojë negativisht kjo mbyllja e orës 10. Vetë situata ka sjell vështirësi. Vështirësitë kanë qenë këtu, ndodheshin. Fakti që u vendos tani një orar lëvizjer, sigurisht që i bëjnë turistët ta frekuentojnë qytetin më pak, dhe ne shikojmë duke nisur nga kjo fundjavë një 30%, kemi vetëm kapacitetin 30% të mbuluar të hotelit. E shohim të vështirë. Nëse situata do të vazhdojë me këto ritme. Muaji tetor ka qenë i kënaqshëm për hotelet e bujtinave në qytetin e Korçës, pasi fluksi i turistëve e vizitorëve ka qenë i lartë, ndërsa me kufizimet që kanë hyrë në fuqi prej disa ditësh, pritet një rënje ndjeshme e të ardhurave.